Njëri tjetrin. Ky takim sot është vazhdim i kërkesave të mëparshme. Para nuk është thjesht një rastësi ky takim sot. Në 100 vjetorin e pavarësisë, para 1000 vetëve, ne ngritëm zërin për rrugën. Edhe në 110 vjetorin ngritëm zërin për rrugën. Në Panaja, para vitit të ri, u mblodh gjithë Mesapliku dhe ngriti zërin për problemin e rrugës. Ajo bë nismë dhe në Ramicë të Vlorës erdhën dhe përfaqësues, deputeti i zonës dhe zoti Çuçi, i cili ky i fundit premtoi minimumi t'i thotë kryeministrit që kjo rrugë duhet bërë. Pse duhet bëhet kjo rrugë? Kjo nuk është rrugë fshati, po kjo është rrugë nacionale, sepse lidh dy qytete të mëdha, Tepelenën e Vlorën, edhe pse është 30 kilometra. Po ta kuptojnë kështu, po ta shtrojnë problemin kështu, unë them se do të vlerësoj. Çfarë kërkojmë ne në thelb? Ne kërkojmë që kjo rrugë të futet minimumi në projekt buxhetin e vitit 2026 dhe 2027 ne të duartrokasim dhe të jemi mirënjohës atyre që do të merren me ne. Një problem është. Këto premtimet e këtyre ne na janë bërë, na kanë futur në siklet dhe na kanë çuar në dëshpërim shumë të madh. Dhe kanë arritur që kjo zonë lavdi madhe, me histori të madhe, ne të na shpërdorojnë besimin dhe respektin që kemi patur. Zoti Edi Rama, unë të drejtohem personalisht dhe në emrin e këtyre zemrave dhe shpirtit dhe mendjes së këtyre njerëzve të krahinës që cila është për të përulur. Juve kur përuruat këtë rrugë ku jemi ne këtu, kjo krahinë ka ardhur këtu dhe të ka dhënë mirënjohjen. Kjo krahinë të ka thënë që je vërtet ai që duam ne. Mirëpo ju, zoti kryeministër, jeni kryeministër edhe i krahinës tonë. Nuk jeni vetëm e asaj pjese. Prandaj, me vure dorën në zemër dhe kësaj krahine t'i dalim për zot dhe t'i dalim varjes, sepse vartësit e tu, asnjëherë nuk të kanë çuar zërin tek juve, këtë e din ata pse. Ne u mblodhëm pallatin e kulturës në Vlorë dhe ngritëm para 150 vetëve zërin me forcë dhe katër televizione nuk e dhanë në fjalën tonë.